Kroacia në Portugal. Ja, ja, thë jo një kodër, se vetë shumë. Alban, Alban, e se kam një replik, në që zonë edhe ato të Prishtinës, që a i ke thonë që i foljon pjesë dy tane. Okej. Ato që i ka thonë, ato se janë për një me. Hajde, hajde ka shriot me dritunin, ti shuhem pak preferencat. Unë kam vesh një për mëndim temin, që dheri kampion në ka me dojnë vesh Fronca. Asë një skodër të tjetër në shumë. Apet. Unë e mendoj. Alban? E ko që tha identitetin, se nëse shuhim, nëse shuhim, komptorën anglizën për mu, nështa edhe prej kuës Beckham, Lampard, qajnë konë ata, ko super skuadër, super grup, mirë po që tha trenerin këtë rast, identiteti mund nga nështë. Ato që Fronca e ko me Oliver Giroud, dhe në ko atë identitet. Unë e mendoj që balkoni do të ketë lërat mira. Doja në Champions League, doja përkatësisht në Europa League, doja, doja, Ilir Doja është po, Skoti është Balvani edhe në Evropian. E këta tjertë, këta tjertë Ilir Doja është një, këta tjertë janë masti. E qaj e këta tjertë? Trajnera masti në rënditje. Po, Dori, saj përket kampionatit Evropian, unë e thash, saj besoj shumë që Anglia këtë vit do të fitoj trofeun, sigurisht se favorit përveç Anglis e shoha dhe Francën, Gjermania dhe pse lunë si vendas nuk e shoha favorit shumë. Në më të këtu dy skuadra kombëtare për mu janë ato favoritet kryesore. Kroacia, nëse del për i grupit, sepse është grup shumë i vështirë, atëherë do të arrinë lartë. Nuk thamë që në finale, po do të arrinë lartë, sepse ka Modrića dhe i ka disa lojtarë aty të rije që komponohen mirë me zveti. Ndërka që dhash zotin që Shqiprin të ashojnë mesin e katër skuadrave më të mira. Misë, Shqiprin e Lamanash. Dritan? Okej, shkurt, Francën edhe në shë favorite kryesore, finalistin e dytë për i grupit B, edhe befasi eventuale mundet me qenë Turqia. Turqia, mirë. Unë po i falenderoj për këtë pjesë parë, në pjesën e dytë do të diskutojmë për afatin, urna? Për Balkanin. Ja, Balkanin është shumë qëtë, do të diskutojmë për Prishtinën faktikisht, për Dugagjinin, për Gjilanin e për shumë skuadra tjera cilat janë goxha aktive gjatë këti afati kalimtar të verës, vetëm pas marketingot.